Me çupat e reja nuk merrem, të shkollës. Unë merrem çka të divorcuar, ka qenë e fejuar. Po. Këto i rregullojnë se sevap është. Me çupat e reja unë nuk merrem më. Sepse hyri inteligjenca dhe këto thonë kështu, me lajmës unë nuk dua. Ato do mbyten, unë do t'i bëj gjembe ato. Po, se kur të ndarë. Ato sikur janë ndarë. Po. Po unë i kam gjembe. Po i vonon një çikës. Të çupat, këto lidhen që në 15 vjetë. Ajo nuk e di jetën. Ajo fëmi. Ajo është minorene. Ajo më ca ditë do prishet. Po. Unë merrem pastaj. E di se e boj unë. Për shpirtit e më vjen keq. Se ajo që ka një femër në shtëpi që o prishur, ajo ka një kahër të madh. Po ti nuk e gjen vetë, po si një, se pa. Këtu arriti, thotë që evlati i thotë babait e di unë, po nuk di mër bir, po ti në qoftë se di, vere në dijeni babën, se të ka rritur një kile mish. E kuptoj. Vere në di, ta studioj babai, ça njeriu, ti shikon makinë, po ça shoferi ka brenda? E burë kjo. Me se e ka bona pasuria y? A është punëtor? Se jeta ka shumë gjëra. Po si mendon ti? Funksionon në një martesë me shkelësi më mirë apo me dashuri? Si e mendon ti? Unë besoj në Zot. I ka thonë, bëj një gëzim, një lidhje, unë për kënaqësi për mua. Po, koha që erdhi sot, ne e degraduam atë traditën dhe zakonet që i patëm ne.